Motra 10 vlajnë jep dorëheqjen nën kryetari bashkisë në Pogradec. Zhvillime të befta në bashkinë e Pogradecit. Këtë të njëjtë ka dhënë dorëheqjen nga posti nën kryetari kësaj bashkie, bëhet fjala për Johan Sterion, vëllain e Viola Sterio, e cila u arrestua pak ditë më parë pasi ka dyshime të forta se kishte mashtruar qytetarët duke u marrë para, me argumentin se do t'u siguronte atyre fonde për grande përmes skemës AZBR-s. Burime nga bashkia bëjnë me dije se i është kërkuar të lërë këtë post dhe pas kësaj, Sterio ka marrë këtë vendim. Aktualisht, Johan Sterio vazhdon të jetë drejtori i sjellësit ndërkohë. Dega e Partisë Demokratike në këtë qytet ka kërkuar largimin e tij nga posti i drejtorit.